Plagosi me thikë dajën pasi refuzoi të kryenin marrëdhënie, gjykata vendos një muaj para burgim për nipin. Gjykata themelore në Prishtinë ka caktuar masën një muaj para burgim për nipin, i cili plagosi me thikë dajën e tij pasi ky fundit refuzoi të kryenin marrëdhënie seksuale. Sipas mediave në Kosovë, gjykata ka vendosur masën e paraburgimit për anën ndaj të cilit rëndon akuza për veprën penale vrasje në tentativë. Gjykata vlerësoi se janë plotësuar kushtet për caktimin e paraburgimit duke marrë për bazë peshën e veprës penale si dhe mënyrën dhe rrethanat në të cilat dyshohet se është kryer vepra penale. Ekziston dyshimi bazuar se i pandehuri anë e ka ftuar viktimën në banesën e tij në fushë Kosovë dhe nga i njëjti kishte kërkuar që të konsumojnë substanca narkotike dhe të ketë marrëdhënie seksuale dhe pasi viktima ka refuzuar, i pandehuri e ka sulmuar me thikë në kokë duke i shkaktuar plagë shpuese dhe prerëse.